Përshëndetje të dashur miq, ja pra ku takuam përsëri në kanalin tim, në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam përgatitur një recetë, mazën e zirë. Është një recetë tradicionale shqiptare që është gatuar me shumë dashuri nga nonat tona dhe gjyshet tona. Pra për përgatitjen e kësaj recete duhen shumë pak përbërës. Janë 2 përbërës kryesor, milli i misit edhe ajka e qumshtit. Janë 800 gram ajk qumshti dhe 250 gram mill misri. Ajka e qumshtit është e freskët, sepse e kam bashkuar vetë, siç kam shpjeguar dhe në recetat e gatimeve tek kur kemi përgatitur kosin, dhe 200 ml ujë dhe kripën që do t'ja hedhim sipas shijes që duam. Vendosim tiganin, pra e kemi zgjedhur këtë tigan për ta zirë. Tani bëjmë hidhjen e mazës tek tigani ose të ajkës, si doni quhen, se njëjta ka 2 emra, pra dhe ajkë dhe mazë është e njëjta gjë, dhe do ta lëm derisa të shkrihet, pra dhe të valoj. Në momentin që do valoj, në atë moment do bëjmë hidhjen e millit e misrit, do të më shikoni. Tani do të bëjmë hidhjen e millit, por hidhjen e millit nuk do t'ja bëjmë gjithë përherë, do t'ja hedhim avash avash. Do t'ja hedhni me dorë, mund t'ja hedhni edhe me luk, por e keni shumë të lehtë kështu dhe ja merrni edhe më mirë masën. Tani që po valon, e shikoni se valon me shpejtësi, do t'ja bëni uljen e temperaturës, sepse maza, karakteristike e mazës është që të zihet avash avash. Në momentin që kemi hedhur komplet millin, do të bëjmë hidhjen e sasisë së ujit, sepse do të bëjmë zirjen e millit e misrit në mënyrë që kur ta servirojmë mos të ndihet ama e millit, pra. Dhe kjo është arsyeja që e hedhim ujë tash. Hedhim edhe kripën. Sasia e kripës për sasinë tonë është 1 lugë çaj, rrafsh pra, jo shënore. Tani do ta përzim për 10 dhe 1 çerë kore në zjarr të ngadalt, deri në momentin që do ta lëshojmë yndyrën. Pas 35 minutash në zjarr të ngadalt, receta jonë ka përfunduar. Tani do bëjmë servirën, pra. Kjo ishte receta që përgatita sot për ju, me shumë dashuri, një recetë shumë e vjetër, tradicionale shqiptare. Shpresoj të ju ketë pëlqyer. Mos harroni të më bëni subscribe, të më ndjekni në rrjetet sociale në Facebook dhe Instagram. Faleminderit që më ndoqët, mirupafshim dhe shihemi në videon e radhës.